Polic për kokë është filmi më i ri që po gjërohet në vendin tonë. Filmi aksion komedi ka në fokus punën e dy detektivëve të cilët duhet të zbardhin gërbitjen e një valizhe me një përmbajtje shumë delikate nga një grup mafioz. Tekse i shkëputëm nga gjyrimet aktorët kryesor Nik Gjelilaj dhe Orsi Vylyku, të cilët luajnë rolet protagoniste, Gino dhe Max, tregojnë detaje për filmin dhe karakteret që ata duhet të luajnë. Në skenar kishte një strukturë të mirë dramaturgjike që thash po ta provojm. Pse jo? Edhe nuk gabova se po e kalojm shumë mirë deri tani. Ka një lloj kimie me këtë çunërim të Olsin që po na kënaq në set. Brenda një ore gjys që do jetë filmi, do jenë të gjithë aktualiteti, problemet shqiptare, do jenë shumë situata që njerëzit kanë përshtypjen çdo kush mund ta gjejë veten brenda filmit. Dhe ndodh një rast për të kapur një grup kriminal dhe aty vjen Maxi që luan Niku dhe shefi më propozon që unë të punoj me Maxin. Dhe këtu nis gjithë ngjarja e filmit me këto dy personazhe. Ky film e rikthen pas një kohe të gjatë në Shqipëri aktorin e famshëm Nik Gjelilaj, që tashmë ndan karrierën mes Turqisë dhe Gjermanisë. Shqyqy zote një boshlik këj korriku edhe fillimit, më thëmë fundi korriku dhe nga fundi gushtit, që loj shansi t'il që unë nuk kisha angazhime tjera edhe pikituam të kjo. Por që do ashtë dhe, s'kam në një plan konkret, por me shumë gjasa do jem në Shqipëri, të pak të ndere nga fundi këti viti. Fini me metrash të gjatë me regji të Aldo Markut, pritet që të transmitohet në kinema në muajin dhjetor, ndërsa synon dhe platformat ndërkombëtare të kinematografisë. Ka në qendër një çështje që ka të bëjë me krimin e organizuar edhe me korrupsionin, dhe dy protagonistët kryesorë të këtij filmi janë dy detektivë që mundohen që të zgjidhin këtë çështje kaq të komplikuar, dhe dy personazhet kryesorë janë sa të ngjashëm për nga dëshira dhe motivimi për të zgjidhur këtë çështje, por gjithashtu janë edhe sa të kundërt në pjesën e karakterit.